No. Kemi vdek. O, fiksimi im, ka fiksimi im. O, shpirt, ku O, je? Aurel, ku je, Aurel? Ku je, zemra ime, sa u mërzita për ty. Nuk e di Sot sa shko ishe ke të ngjyra blu sa e mirë e barë. Shumë e mirë e barë ashtu. E qa qimet kisha bërë tani në këtë moment? Po, po, o ta... Qa telefoni vari Isha kari. është fike live vari lesha se s'ke bateri. O Erika, a do ikim të takojmë Aurelin? A do vish sot më takosh o zemra ime? Mu më ku? Aurel, po nuk e kam qef ato çunat që pinë raki. Kam qef që pinë çuna Dom Perignon, jo që pinë raki. Kina, s'e ka emrin kjo ore. Ja rrova emrin. S'e ka emrin kjo. Unë kam emrin Josefina Topalli. Hapeni lojën i fundit i jep dënim të parit. O Aurel, hape lojën i fundit i jep dënim të parit. I fund i O parit. Erika, fike çik muzikën, o. Hajde takohemi tani, hajde. Fike çik Aurel, muzikën. po ti al alkoolist, ti pi raki, ti të rref mëngjes drejt darkë. O shpirt Erika. I love you Erika. I love you baby, sa i bukur je o I zot. love you baby. Një foto kështu ku nuk e vesh shumë që dukesh t'ja çosh ti bjeri me dorë sot e. Ja të më shofi këtu. O Aurel, shif, shife këtu e bjeri me dorë se kur ja derdh në gojë. Aurel, shife, shif me sy e bje me zemër. O Aurel, shife këtu e kam seriozisht. Ata e vjen gojë zemra ime, hajde. O, po më... O, po më dërë... Po. O, shpirt, tha që është mërzit për ty, o, e, tha që e Shifi mërzit, tha... Aurel, shifi. Zuri raki Aurel? Aurel, alkoolisti. Sa erdhe ti, po... O Erika, maje pa gojën hapti, që të eksitohet ai. Hodhër, po. Sa erdhe ti, e, si më erdhi buzëqesha, isha e mërzit shumë. Po pse, u mërzite me vllajin tati? Po... E kam fiqësin këtë. Edhe ishe mërzit me mu, unë menova se ishin të kënaqur, ika, ika, ika. Jo, po... Isha Jo, jo, mërzit, ika, po, ika. Shifre, dashka treka tek për tek, re. Tash po iku kjo, thash, më tradhtoi, thash. A je mërzit me vllajin tati, ika, ika, rri me Erikën, bëj qef. Jo, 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 S'ke jo, faj. jo, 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 jo. Dashka tri tek për tek me mu, pra, o Greca. Okej, po rri, po rri, po rri. Rri, rri, rri. Po s'ka gjë, ore, se ju mbaj dyve, se s'ka gjë, njësh jeni. Na man të dyve kjo ore, luni fus gishtat mbyll, kari pidh ti jep janë gojë. Po, avion o gjagjë. Po të Aureli shkret, s'prish qef. I di gjë Aureli që thotë është. Sorry. Aureli thotë që po thotë. Qa the Aurel? Hape, e, Erika, hape pak xhepi se po më bëhet shurrë. Qa të hap? Hape pak xhepi se po më bëhet shurrë. S'kam xhep o zemër, po shif andej nga jonë, qa dil nga jonë, qa boj. O, më shëndoj shurra ku ta bëj. A, vari karë Dhe me shurra, telefon. thot, ai dhiu rrasën. Ere Shëndoj shurra telefonin me ku ta vete. bëj shurrë. Po mba një kar, ku ta bëj thot. E kam bajë pak larg, vari karën. Po mirë, shko deri në gjysmë të rrugës, bëj aty, qa lidhe ka, po jo aty të paktën. Shpëtoj shurra. Po ti boke shurrën breka, Aurel, o shurraq. Hape pak xhepin, aman. Po sa të hapun xhepin ti e bërë mbrek, shpëtotis. Hape gojën. Aurel, a ke si ato banjë, e, Aurel, a ke si ato banjët i që janë jashtë që kanë dy truja. E ve këmë Aureli, një këtu, një këtu. a. Aurel, a ke si ato banjët që janë jashtë që kanë dy tulla aty dhe ulë? Cire? Ata kisha këtë Erikën këtu që dhe i kisha bë, o, ja kisha marrë shpirtin fare, i kisha fort fare, me gjithë Ua, Aurel, Aurel, ti zit bë shurrën, jo ma. Po unë di ta bëj, hape xhepin ti edhe shife si e bëj unë. O tra, Shukur. ti nuk Po hape s'ke një orë që thu, më shpëtova, s'ke bë akoma. E sot, ti nuk më Hape gojën. Ti nuk di. Ti nuk di të bësh shurrën, e, o shurrë, e bë shurrën brek. Një sekond, një sekond, një sekond, mos foli pak. Një sekond. Ej, du me të tregoj që këtë live. E, se të kisha bërë Erika, nana e motër, nuk e di çfarë do të Një kisha sekondë, bërë. o Aurel, pusho pak, o Aurel. Po, fol. O Aurel, pusho pak. Çfarë mendimi ke për këtë gocën këtu poshtë, me për këtë Erikën? A e njeh këtë? Po. Çfarë mendimi ke? Qa mendimi ke? Po të pyes, nuk e di, çfarë lloj mendimi ke? Gocë e bukur. Shi si bën kot gocë e bukur. Ti s'do me pa me sy? Ti moj drejt se na ke qa trapin e tashi që po e menoj unë. E, ik i herë ik. Tashi që po e menoj na ke qa trapin, kush më njeh, mu më pyesin gjithë, a e ke shi Erikën, a e ke shi Erikën, po jo, Kush thuj është kjo shpejt. ore? Një ku ajo, s'po e gjeto. Ka fu, ka fu në herë live. Gjo tashi. Kush është? Më pyesin gjithë. Është njëra që do jetë, do jetë, okay, nuk është, ishte pretendente për të qenë më e famshme në Shqipëri, po s'do jetë më tash se se fus më nëpër live. Ngjo tash. Kush të kë njoh unë, më pyesin gjithë, e kam bërë si pyetje, a ke shi Erikën? Po jo e them. E, jo, jo, po jo, kara. Jo, më As si pyesin lloj gjithë. gjoj, as si lloj gjoj. Grece është vllai nga babi. Aurel, E, o Grece. A Gjon. Tani unë un po nis kapitull të ri me Aurelin. Ju lutem shumë mos E, të me këtë, me Erikën. Jo, kar, mos luj, o rrot kari. Dhe po më Erika. U, Aurel, mos shaj kështu se s'kam qejf çuna që për shtëpi nesër. Aurel, bëu gati nesër se do vim. Erik, Ha? për kokë familje dhe serioze me Aurelin, çoj unë atje në kurri ky te shtëpia, Po, pra. prezantoj. Bëj gati gjërat nesër Aurel se do vi të kërkoj dorën me Grecën. Nesër a sot? Nesër, sa të gdhihet. Sot.